Parada retro e mjeteve të koleksionit historik shqiptar së bashku me punishten e targave suvenire kanë britur sot në qytetin bregdetar të Vlorës në ritmet jazz swing. Sheshi flamurit ka qenë stacioni radhës i 31 mjeteve të ardhura nga gjithë vendi. Ata shprehen se retro vion të jetë një pasion që nuk shteron. Përshëndetje, rikthehemi përsëri në Vlorë, nga mikpritja e parë nuk e harruam dhe u rikthyem për së dyti. Kemi 31 mjete të tjera, të reja, të pashfaqura më parë pjesë e koleksionit retro. Siç mund ta shikoni edhe kamioni i cili është pjesa e muzikës ritmeve jazz dhe swing, është i ndryshuar, pra është një i ri i listës retro. Vim për të bërë një paradë, si për të thënë që ditët me diell erdhën dhe jemi gati për të pushtuar Vlorën për këtë verë që na pret. Smarsit janë nga gjithë Shqipëria, le të themi që një pjesë që kanë qenë edhe më afër Vlorës kanë ardhur të parët nga Fieri, nga Lushnja, nga Tirana, nga Durrësi. Kemi edhe paradën e grerëzave, ndryshe që quhen edhe Vespat, dhe ata kanë filluar që në mëngjes, në orët e parë të mëngjesit, duke bërë xhiro nëpër qytet. Më të vjetrat na datojnë në 1934, prodhime motorike italiane, ku kemi edhe që janë edhe më të reja. Gjithsesi duhet patur parasysh që statusi retro kërkon një kohë shumë të gjatë të makinave, kështu që pa 30 apo 35 vite prodhim nuk mund të futesh në statusin retro. Po. Pjesë e një aktiviteti retro me një automjet të çfarë viti? Të vitit 1982, Mercedes-Benz V123 ose 240 si që njojmë në shqiptarë. Unë nisa të bëja këte nga momenti që gjova për retro, para se të fillon të retro, edhe kam shtyrë pak të në kohën më të madhe të pandemis duke u marrë me retro makinës. Ju nga jeni? Unë jam nga Divjaka. Me këtë makinë, lëviz në rrugë të qytetit në Shqipërisë? Jo, jo. Lëviz vetëm në i dy djele ose kur ka në një paradë retro. Era parë. Po, dhe cila është makina juaj? Makina im është gaz 69, që vidhim 1968, ruse. Dhe ju e mbani thjesht për relik, apo e përdorni në përditshmëri mjetin? E përdor çdo fundjavë. E kam pasion. Kam 7 mjetet vjetra. 3 guza ushtarak, kam një superjava me kosh, kam një Morris Minor të vitit 1969 dhe ajo, kam dhe një zastava. Dhe të gjitha i përdorni kështu? Të gjitha në fundjavë i përdorni. Mjeti që i cili kemi është mjet i 8 viteve 84 kabriole, e cila është prodhuar në Gjermani edhe është tregtuar për në Amerikë. Tash si duke parë në për internetën për këto Facebook-e, e pam dhe kemi marrë nga Amerika, që bëhet fjalë apro 4-5 vjetë. I erdi koha këtu sistemi tonë, do më thënë që këto mjetet t'i kalojnë në relikë. Preshëshit historik ka nisu parada e mjeteve për të përshkruar bulevardin Ismail Qemali dhe zonën e shëtitorës bregdetare në mjediset e së cilës është stacionuar më pas retro 2021 në Vlorë, ku janë ekspozuar 31 mjete. Një organizim në bashkëpunim me Bashkinë e Vlorës dhe i kuruar artistikisht nga Hemingway Fan Club Albania.